Dhe ja ku vimi njerë në studio, mishte mi në fakt të rikthemi për të nisur edhe ato bisedat e këndshme me shumë informacion brenda, ku në rastin konkret do të flasim për një fenomen që edhe në përditshmërinë tonë ne e diskutojmë së tepërmi, kur bëhet fjalë për ndotjen e ajrit që thithim dhe që dim se ka një ndikim të jashtëzakonshëm dhe drejt për drejt në shëndetin dhe organizmin tonë. Megjithatë, duket se ne thjesht diskutojmë për të, por në botë punohet fort dhe jo vetëm, edhe në institucionet shqiptare në mënyrë për të kuptuar për masat e ndotjes së ajrit. Fakti se si ka avancuar ai edhe në realitetin shqiptar, cilët janë faktorët. Dje është realizuar një leksion i hapur, por që ka patur brenda një studim shumë interesant, ndryshe, i ri do t'a quaja unë, edhe në konceptin me cilin ne jemi mësuar të studiojnë fenomene të ndryshme, dhe vërtet kam kënaqësinë të kem disa miq të cilët kanë bashkëpunuar së bashku, kanë sjellë këtë leksion gjatë ditës së djeshme dhe kanë shpërndarë kështu një informacion mjaft të vlefshëm. Kemi një mik nga jashtë, i cili është marrë veçanërisht me studimin në një formë të cilën do ta kuptojmë rrugës të këtij studimi, është pikërisht profesori antar i Akademisë së Shkencave të Norvegjisë, Eliv Steines. Welcome. It's my pleasure to have you here. Është vërtet kënaqësi që unë kam këtu prezent në studio dhe bashkë me të natyrisht kemi dhe miq shqiptar, profesor të nderuar, të cilët natyrshëm janë bërë pjesë jo vetëm leksionit të hapur gjatë ditës së djeshme, por besoj edhe një bashkëpunimi disi më të hershëm. Është profesoresh Flora Qarri nga Universiteti i Vlorës. Mirë se erdhe dhe kënaqësi që të kam në studio, si dhe profesor doktor Salvatore Bushati, akademik dhe antar i Akademisë së Shkencave të Shqipërisë. Mirë se erdhe, profesor. Kënaqësi që të kam në studio, por kemi edhe një tjetër mik i cili natyrisht eksperiencën e tij ka zhvendosur në marrëdhëniet me jashtë, në bashkëpunime me gjithë të huaj të cilët janë prezente edhe me punimet e tyre në Shqipëri, por do të na ndihmoj edhe me përkthimin zoti Eduard Cane. Mirë se erdhe. Edmond, mirë se erdhe. Kënaqësi që të kam në studio. Në fakt, do doja ta nisnim më njëherë ndoshta me profesor Eliv, do të më ndihmosh edhe në këtë përkthim për të kuptuar arsyen e prezencës së tij këtu në Shqipëri. The question is about your presence here, the reason of your visit to Tirana. Well, I'm here because I was invited by the university. We are both collaborating in a European program dealing with air pollution. And I happen to have long experience in this area, so maybe I can give some advice to these people who are new in this area. Në fakt, ju keni bërë një punë shumë të veçantë, doja të thoya profesorit. Nuk e di prej sa kohësh është dashur të dedikohet këtij lloji studimi, nëse mund ta quajmë kështu. With regard to the study, how long is your experience? In this particular study, almost 40 years. I started this work in Norway, and we were the second country to use this approach. And it has expanded over the years. Now we have about 30 countries participating in the program. Në fakt, studimi I tij vjen në një formë ndryshe. Për çfarë bëhet fjalë konkretisht, nëpërmjet myshjeve, apo jo bëhet ky studim I ndotjes së ajrit? No, your study has some peculiarity. So it is a survey through the moss. So it's through moss, and this is now you are measuring the pollution. So what is the peculiarity of your study? This is the question. Well, we found in Scandinavia that mosses is a good alternative to classical measurement techniques for air pollution. In most classical measurements, you need some equipment. You can do it only once or in a few places at the same time. Collecting mosses, you can study the pollution at 500 sites simultaneously, in the case of Norway, for example. So it's a good tool of getting a detailed picture of the distribution of air pollution. Në fakt është shumë interesante. Profesor Salvatore, do doja të ndalesh pak bashkë për të na folur edhe ju në lidhje me ndikimin që natyrisht ka patur edhe Shqipëria, institucionet shqiptare dhe ky bashkëpunim për një studim shumë të veçantë. Faleminderit. Në përputhje me misionin që ka Akademia e Shkencave e Shqipërisë, ne kemi një program të veçantë që është edukimi në shkencë, për të cilin ne zhvillojmë shumë veprimtari që lidhen me mbështetjen e transferimeve të teknologjive nga jashtë
brenda vendit, me zhvillimin e teknologjive inovative brenda vendit dhe me fokus të drejtuar nga kërkuesit e ri. Edukimi në shkencë ka një rëndësi shumë të veçantë, jo vetëm për gjeneratën ekzistuese të kërkuesve shkencor, për përhapjen e dijeve dhe nëpërmjet një informacioni të bollshëm shkencor, por edhe për të rinjt sidomos. Dhe fokusi është i drejtuar tek të rinjt, jo vetëm në Shqipëri, por në vendet ku ata banojnë dhe në diasporë. Pra i krijohet hapësirë edhe atyre, jo vetëm profesionistëve të hershëm apo jo? I krijohet hapësira atyre dhe është një rëndësi që të rinjt të kenë një shkallë motivimi sa më të lartë, në mënyrë që ato të kuptojnë që ka një trashëgimi shkencore në Shqipëri, e cila duhet quar më tej dhe duhet pasuruar. Dhe në këtë kuadër ne mbështesim të gjithë nismat në bazë të lidhjeve që kemi me universitetet e ndryshme, Universitetin e Tiranës, Fakultetin e Shkencave të Natyrës, Universitetin Bujqësor, Universitetin e Vlorës, me pedagogë të nderuar, të cilët kanë kuptuar thelbin që edukimi nuk mjafton vetëm në auditor, edukimi duhet të ketë pjesën e tij të kërkimit shkencor, i cili bëhet nëpërmjet një pune që nuk është jo pak e lodhshme. Dhe në fakt është një punë shumë impenjative që shpeshherë të merr një kohë të gjatë, një pjesë të jetës. Nuk e di, besoj për të rinjt që profesori e theksoi ka një vlerë të veçantë profesor Flora, por besoj edhe për ju personalisht, si personalitetet tashmë dhe njerëz që njihni mjaft mirë të gjithë, edhe zhvillimin e shkencës apo jo në botë dhe jo vetëm në Shqipëri. Ky projekt çfarë kishte të veçantë realisht? Aplikimi i kësaj metode nisi në Shqipëri në vitin 2010 për herë të parë, kur profesoresh Pramera Lazo inicioi 3 studime doktorale në fushën e monitorimit të ajrit, duke përdorur bioindikatorë siç janë myshjet, në Departamentin e Kimisë, Fakultetin e Shkencave të Natyrës, Universitetit të Tiranës. Në saj të bashkëpunimit të ngushtë me 2 profesorë të nderuar të fushës së monitorimit të ajrit, profesor Trajqe Stafilov, profesor i kimisë në Universitetin e Shkupit në Maqedoni, profesore Marina Frontasieva, drejtuese e Institutit të Fizikës Nukleare në Dubna, në Moskë të Rusisë, u realizuan analizat kimike të 62 mostrave të marra në tërë territorin e Shqipërisë, dhe rezultatet e analizave kimike, pas përpunimeve të ndryshme statistikore, krijuan bazën e një database i fillestar për ndotjet e ajrit në Shqipëri. Për herë të parë, këto dhëna u bën pjesë e ICP Vegetation Program dhe harta e Shqipërisë, ku janë të pasqyruara depozitimet atmosferike të metaleve të rënda në ajër, u bën pjesë e hartës europiane të ndotjes së ajrit. Këto të dhëna rifreskohen çdo 5 vjet. Dhe në 2015 ka rifilluar fushata e dytë e monitorimit të ajrit. Janë realizuar analizat kimike, jemi duke përpunuar këto të dhëna dhe profesor Stenis është i ftuar tek ne në universitet pikërisht për t'i dhënë dorën finale këtyre dhënave. Besoj që këto dhëna do bëhen pjesë e hartës finale të ndotjeve atmosferike të Europës në 2020. Pra, është një studim i cili na vlen të gjithëve, apo jo? Këtë duhet kuptojmë. Ne flasim, unë e thash në fillim, profesor Salvatori, në fillim që ne flasim në përditshmëri, shpeshherë adresojmë fajin për sëmundje të ndryshme ajrit të cilët thithem apo jo, por realisht jemi në situata alarmante, deri tani më sa ju keni vëzhguar dhe vënë re edhe nga ky studim specifik. Ne mund të themi që ky studim është në përputhje me prioritetet e fushave të kërkimit dhe zhvillimit në vendin tonë, edhe në vendet tjera, siç janë mjedisi, shëndeti, uji, emergjencat civile e të tjera. Dhe një studim i tillë i monitorimit të vazhdueshëm, siç tha dhe profesoresha, është i domosdoshëm në mënyrë që ne jo vetëm të dimë se ku jetojmë, në ç'nivele të cilësisë së ajrit jetojmë, por edhe të dimë të bëjmë ndërhyrjet aty ku duhet. Pra të dimë vetëm mbrojhemi. Të dimë të mbrojhemi, po mbrojtja nuk bëhet në qoftë se ne nuk ndërhyjmë. E drejtë. Dhe këto janë prioritetet e kërkimit shkencor, të cilat edhe qeveria shqiptare i ka marrë, i ka të tilla me anë të metodave të ndryshme, dhe kjo është një metodë, pasi ju e dini shumë mirë që edhe Ministria e Mjedisit ka në dispozicion disa qendra monitoruese që janë mobile të lëvizshme,
por që nuk mjaftojnë. Kjo është një metodë shumë e thjeshtë. E efektshme, profesor? Efektshme. Se jemi mësuar që shpeshherë t'i shohim nëpërmjet aparaturave të ndryshme, po themi. Ndërkohë rastin konkret është diçka totalisht ndryshe. Është një metodë e thjeshtë që shfrytëzon, është më pranë natyrës, miqësore me natyrën, nuk kërkon shpenzime në instrumentale, nuk kërkon angazhime të burimeve njerëzore suplementare, dhe është e vazhdueshme. Është një proces pra i cili vazhdon, apo jo? Çdo 5 vjet, siç ne monitorojmë fushën magnetike në Shqipëri, siç monitorojmë gjendjen e dozës së radioaktivitetit në Shqipëri, të emanimit të gazave të ndryshëm, të dëmshme etj. Kjo është një metodë shumë efektive. Dhe pse jo dhe Shqipëria duhet bëhet pjesë e këtyre vendeve për këtë punë. Edmond, do të ndihmosh ta pyesim pak profesorin në rastin konkret, si mbriti te kjo metodë studimi? Pse nuk zgjodhi për shembull të studionte nëpërmjet një aparature, por në këtë rast aparatura janë myshjet? Jam shumë kurioze ta di unë dhe publiku, besoj. The question is, how did you come up to this particular methodology through the MOS survey? I saw the need for measuring atmospheric deposition in more detail. And some Swedish colleagues had proposed this method. I tested it and found it satisfactory. Pra, në një farë mënyre ka qenë një metodë e orientuar nga vetë profesore, apo jo, për ta kuptuar dhe... Po, Flora, mund na ndihmosh pak. Profesori është drejtuesi rjetit të monitorimit të ajrit në Europë, për 20 vjetësh, drejtuesi të cilit i ka kaluar tani profesore Marina Frontasrievës. Që këtë ka një mënyrë jetese, po themi, ka jetuar, le themi, me këtë qëllim në vetvete, për të bërë një monitorim të kësaj natyre. Dhe me aq sa profesori ka parë në këto 20 vite, do doja ta pyesja kështu, në këto 20 vite punë në krye të këtij institucioni, çfarë ka vërejtur, si ka lëvizur kurba, po themi, e ndotjes së ajrit dhe situatës që ne jetojmë? In the course of your recent, 20 years experience of monitoring the air pollution, what is your impression, or what has been the course or the graphic of the changes in the air pollution? Well, speaking of my part of Europe, has been a strong increase of air pollution. That's mainly because countries farther south, they don't deliver so much to Scandinavia anymore. So we have a quite clean environment now. Nuk shkojnë në Skandinavi, ndërsa pjesa e jugut dyndet më tepër, ndërsa në këtë pjesë ka më tepër ndotje. Edmond, ta pyesi pak profesorin, në fakt me punën e tij të dedikuar këtu në Shqipëri, ndoshta si e gjen terrenin për të realizuar ashtu siç duhet dhe për të marrë, po themi, informacionin që i duhet këtu në Shqipëri. How do you find the situation in Albania? How favorable, how appropriate it is so that you can get the needed information and you can carry out your survey? Well, Albania is still in the beginning of this work. Shqipëria është në fillimet e kësaj pune. Still a lot of things to be done. Dhe ka shumë gjëra që duhen bërë. Kështu që në një farë mënyrë, po, profesor Salvatore, mund na shpjegosh? Unë mund të them në plotësim të kësaj pyetje që ju bëni, është shumë pyetje interesante. Pse? Sepse një studim që ka filluar, përveç analizave që ajo bën, kërkon edhe informacione shtesë, të cilat i takojnë një vendi ku bëhet ky studim. Dhe unë mund të them terrenit, operohet, le të themi. Unë mund të them që nga backgroundi im në shkencat e tokës, është një fat mirësi që në Shqipëri ekziston një informacion i bollshëm në lidhje me tokën. Ekziston një hartë gjeologjike shumë e pasur, e detajuar, me një punë shumë vjeçare të ekspertëve shqiptar dhe nga gjithë bota. Ekziston një hartë tektonike, ekziston një hartë metalogjenike dhe ekzistojnë të dhëna shumë të detajuara me një periudhë studimore shumë vjeçare për klimën, për ndryshimin e klimës, e erës,
rozës diellore e tjetër. Tregus të cilët janë të domosdoshëm që në një interpretim të jesh i suksesshëm. Pse? Analizat merren myshjet, bëhen analizat. Po. Në fakt, interpretimi i rezultateve të këtyre analizave që u bëhen myshjeve duhet studiuar me terrenin ku monitorimi kryhet. Pra, duhet njohur mirë të gjithë indikatorët për një analizë të rezultateve të suksesshme. Nëse parametrat ndihmës nuk janë të sakta, atëherë dhe interpretimi i ndotjes, i origjinës, interpretimi i rezultateve të matjeve analitike, të marra nga mostrat në terren, është jo i suksesshëm nëse edhe informacioni shtesë është i suksesshëm. Dhe kjo është një gjë që edhe specialistët tanë janë të bazuar në një trashëgimi shkencore, e cila është jo e pakt dhe që ndihmon dhe mbështet implementimin e kësaj metodologjie të re në Shqipëri. Kështu që duen shumë faktor të përputhen bashk, apo jo, tregojnë që ka shumë punë për të bërë, për të mbritur tek ai verdikti final dhe analiza finale. Nuk është kaq që thjesht sa mund të perceptohet në dukje, por është një punë konkrete dhe unë besoj parambritjes tek leksioni i ditës së djeshme ka dhe një punë paraprake shumë të madhe të bërë nga institucionet shqiptare, natyrisht në bashkëpunim dhe me institucionet e huaja. Për sa kohë, në fakt, punoni për të mbritur pikërisht në këtë leksion të hapur. Në fakt, puna në këtë fushë ka nisur që në 2010-ën, ka impenjim të një grupi... Pra vite, apo jo? Janë punë që kërkojnë një impenjim prej vitesh. Ka një grup njerëzish që kanë disa vite që impenjohen në këtë fushë. Problemi kryesor joni nuk është impenjimi dhe burimet njerëzore, por janë fondet, burimet financiare të cilat mungojnë, përveç fazës së parë që është bërë në kuadrin e studimeve doktorale, gjithë pjesa tjetër është një impenjim vullnetar, pa pagesa, dhe ajo që mungon rrugës është ndoshta lidhja midis institucioneve të arsimit lartë, të institucionet të kërkimit në Shqipëri, të Ministrisë Mjedisit për të patur një koordinim më të mirë të institucioneve, që këto informacione që tashmë janë bëhen pjesë ndoshta e projekteve të ofruara nga institucionet e kërkimit apo institucionet të ndryshme që ofrojnë fonde për kërkimin në Shqipëri. Si funksionon në botën? Ne dim që ka fonde specifike të mëdha dhe të dedikuara ndaj këtyre zbulimeve të mëdha. Ndërkohë në Shqipëri gjithmonë, të paktën dhe në studion televizive sa herë që diskutojmë ka një munges të madhe qoftë edhe interesimi nga institucionet apo jo. Tu është edhe roli i medias dhe roli juaj, edhe roli jonë që vinë një studiet për të sensibilizu politik bërësit, jo vetëm në shkencë, po politik bërësit e qeverisë dhe vendim marrësit në mënyrë që në përparësit për kërkim dhe zhvillim të kien parasysh edhe kërkesat që komuniteti shkencor ka. Që nuk janë asnjëherë të tepërta. Rëndësishme është ta kenë këtë interes, apo jo, të kuptojnë që vlera në këtë rast është një vlerë kombëtare, nuk është individuale, njerëzve që punojnë, apo jo, është diçka e cila vlen për të gjithë dhe është një orientim dhe një ndihmës për të gjithë. Absolutisht, sepse një kërkim i cili mbetet në laborator dhe nuk e gjen impaktin e tij, rezultatin e tij në përmirësimin e kushteve të jetës, në përgjithësi, në zhvillimin e vendit, ai nuk është kërkim shkencor që e vërteton vetveten. Me shumë të drejtë. Dhe dje ku ti drejtoi ky leksion i hapur? Cilët ishin ata që përfituan në këtë rast? Pjesëmarrja ishte shumë interesante. Merrnin pjesë jo vetëm ekspert të fushës, jo vetëm pedagog, jo vetëm akademik, po merrnin pjesë shumë student që ndiqnin shembullin e mirë të pedagogëve që nga Vlora për të ardhur në Tiranë, të interesuar shumë, nga Universiteti Bujqësor, nga Fakulteti i Shkencave të Natyrës, dhe jo vetëm kimist, por multidisiplinor. Ishin botanist, kimist, dhe fushave të tjera që ndërlidhen në një farë mënyrë, apo jo? Sepse edhe kërkimi shkencor në konceptin e sotshëm është multidisiplinor. Kështu që prandaj interesi shumë mirë që ka qenë drejtuar të rinjve, në fund do të jenë ata të cilët në një farë mënyrë do të transmetojnë punë që ka nisur tashmë, sepse ne e thamë, një proces në vetvete. Në fakt, studentët sa interes kanë në përditshmëri, jo vetëm referuar konkretisht këtyre projekteve, Flora, por në përgjithësi sa të interesuar janë kundrejt
këtyre shkencave dhe kundrejt të zbulimeve të kësaj natyre, po themi? Studentët tanë janë pak të tërhequr, duke qenë që edhe baza jonë laboratorike në universitete është pak e limituar. Kështu që ne kërkojmë përmes leksioneve të hapura o profesorëve të ftuar, o mundësive të ndryshme të bashkëpunimit që të sensibilizojmë ata që pavarësisht mungesës kushteve, alternativa ka. Kështu që në një farë mënyrë ju keni misioni që pas here ta sjellni në vëmendjen e tyre, edhe pse kushtet nuk përputhen ashtu siç duhet. Ndërkohë me profesor Stenis, për sa kohësh bashkëpunoni, po themi jeni në komunikim për të mbërritur deri tek ardhja e tij këtu në Shqipëri? Jemi prej 7 vitesh tashmë. Pra, që nga 2010 kur ju thatë, ka nisur grupi punës, i drejtuar nga profesori Pramera Lazo. Prej 7 vitesh kemi bërë pjesë e takimeve vjetore të ICP Vegetation Program, ku profesor Stenis ka qenë edhe drejtues. Ndërsa organizimi i leksionit hapur ishte shumë i shpejt, shumë i kollajshëm, fal mirë kuptimit me profesorin që ju përgjigj me njëherë, si leksionit ashtu edhe këtij takimi në një studio të tillë. Në fakt, çdo gjë spontane është e bukur dhe e vlefshme. Po, pas stres, por që t'i vlej qëllimit ton, propagandimit, edukimit shkencor. Dhe përcjelljes së një mesazhi të mirë. Edukimit shkencor. Do doja ta pyesnim pak profesorin, si ishte për të impakti gjatë ditës së djeshme në këtë leksion të hapur kur i duhej të transmetonte punën e tij shumë vjeçare tashmë. So, what do you think is how do you see the impact of yesterday's open lecture on your work, on your one thing own work? The impact was positive. Gjithë impakti ishte pozitiv. Kishte shumë interes në audiencë. Ishte kënaqur që pash shumë njerëz që po dëgjonin dhe ishin të rinj. And a majority of women actually. Dhe shumica ishin gra. Auditori ishte i mbushur plot, s'kishte mund 110 vet. Një kënaqësi më vete besoj ka qenë për profesorin. Besoj është ndjer i kënaqur që ka patur interes apo jo për të dëgjuar punën e tij, për ta parë atë nga afër. Now, of course, you were feeling happy that you saw this great interest in the audience that were listening to your lecture. Sure. Sigurisht. Natyrisht që po. Dhe jam kurioze ta pyes në aspektin personal pak për të marrë nga profesori, si është të kalosh një jetë duke u investuar në një fushë të tillë sikurse është shkenca e zbulimit në këtë rast. And now that something, well, your personal impression, I mean, what does it feel like to dedicate all your life to discovering something? I've had a rich life. Është një jetë e pasur. I was glad to be given the opportunity to do scientific research. Kam qenë i kënaqur që më dhënë mundësia të bëj kërkim shkencor. The international work has been interesting. Puna ndërkombëtare ka qenë interesante. In 1990 we got access to the scientific world east of the Iron. Ne patëm mundësi që të futeshim, patëm akses edhe në pjesën lindore të Europës. My interest considerably. Dhe kjo e zgjeroi interesin tim në mënyrë të konsiderueshme. Pastaj kam punuar me njerëz nga ish vendet komuniste. Dhe ka qenë një vërtet punë interesante nga ana akademike. Ishte e vështirë puna që i duhet të bënte në Shqipëri, ndoshta në një vend edhe të panjohur për të Now, with regard to your experience and work in Albania, was it difficult because it is a country that you're not familiar with? Well, I've been in Albania just 2 days so far. Unë kam qenë për 2 vjet në Shqipëri, për 2 ditë tashmë në Shqipëri. The communication with the Albanian colleagues is very good. Dhe komunikimi me kolegët shqiptarë ka qenë shumë i mirë. Bashkëpunimi me kolegët e mirë në këtë rast. Unë mund t'ju them këtë që një kërkues nuk e ka kur kohën e lirë. Dhe do donte shumë më tepër. Është një punë pa orar, më duket mua, apo jo? Dhe unë mund t'ju them që ardhja e profesorit nuk ishte enkas vetëm, nuk duhet pa për një leksion të hapur. Ardhja e profesorit ishte për të pa terrenin in situ në vend, jo vetëm si territor shqiptar, që edhe në vazhdim do ketë një survey në Shqipëri, por ishte edhe me burimet njerëzore që të takohesh direkt. Në ana tjetër mund t'ju them një sekret, që në qëndrimin e profesorit në hotel, ka qenë gjithkohës edhe një studio e hapur
e diskutimeve shkencore me partnerët e tij. Unë do të thënë mund t'ju them që gjatë gjithë kësaj periudhe qëllimi është plotësuar domethënë edhe në kuadrin shkencor, në kuadrin e komunikimit, me një kohë të bollshme të dedikuar. Shkëmbimi eksperiencave apo jo edhe midis profesionistëve. Për publikime të ndryshme, për analizat të ndryshme. Pra shfrytzuar maksimalisht prezenca e profesorit në Shqipëri apo jo? Kështu është kërkimi shkencor. Me të drejtë. Megjithëse nganjëherë na kontestojnë, por kërkimi shkencor është aq i bukur, por është edhe aq i vështirë. Dhe të merr shumë energji në fund, besoj. Merr shumë energji, po edhe të kënaq. Edhe të kënaq se zbulon dhe sjell diçka ndryshe. Unë vërtet ju falenderoj nga zemra që ishit edhe prezent në këtë studio dhe për të bërë një tjetër leksion edhe më të hapur, edhe më të gjerë, për një publik i cili na ndjek nga gjitha vendet e Shqipërisë dhe jo vetëm. Edhe ju uroj që të keni punë të mbarë edhe sa më shumë produkte të kësaj natyre dhe punë të kësaj natyre. Falenderit. Ishte vërtet kënaqësi. E falenderojmë edhe profesorin shumë. We thank the professor for being in the studio. Thank you so much to have you here. My pleasure. Ishte vërtet kënaqësi të merrnim pak edhe nga eksperjenca e profesorit. Faleminderit Edmond edhe ty për ndihmën edhe për të na sjell përkthimin në lidhje me këtë bisedë. Besoj kemi kuptuar dhe ne shumë nga kjo punë kolosale e cila vazhdon, për e cila ka nevojë edhe për suport në mënyrë që të avancojë edhe më tepër dhe në fund të na sjellë një informacion që absolutisht do na vlejë të gjithëve ne si individ.